unë do të mbështesja ndalimin e digave, bivjos dhe shpallin parkomtar të pjesës lumore ku parashikohen hecet e poçemit dhe të kalivaçit. Çdo qëndrim kokpor nuk do të i shërbente të mirës së përbashkët për vendin, po njëkohësisht edhe rrugëson për një vend evropian. Kjo deklaratë u bëshka ki përplasjes së